Përshëndetje, juroj mirëseardhje në hapësirën informative në RTS Gjirokastra kundër të tjera, sot do të ndiqni. Drejtoria rajonale e trashëgimisë kulturore ka nisur rikonstruksionin e plot të kishës së Shën Mëhillit, e cila i përket shekullit 18 në fshatin Mingul të njësisë administrative Lungjëri. Një investim ky Ministrisë së Kulturës dhe Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore. Një nga destinacionet që preferohet më së shumti në zonën e Tepelenës është Muzeu Etnografik i saj, sipas përgjegjësës Kleida Gaba. Pavionet që tërheqin më shumë vizitor janë ai luftës antifashiste nacional shërimtare dhe ai Alipash Tepelenës. Ajo shtoi se për të thithur sa më shumë vizitor janë në marrëveshje me agjensitë turistike. Fëmijët e Libovës janë duke u argëtuar këto ditë verë së bashku fal organizimit të bashkisë e cila për herë të parë ka çelur një kamp veror. Ky organizim mbahet në shkollën Avni Rustemi dhe do të zgjasë deri në datën 26 korrik. Emigrimi, gjendja ekonomike, niveli ulët i shkollimit janë disa nga arsyet pse numri divorceve po vjen gjithmonë në rritjen. 82 është numri çështjeve me objekt zgjidhje martese të shqyrtuara në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Gjirokastër në 6 muajt e para të këtij viti. Ndërkohë, fëmijët janë ata që vuajnë pasojat e divorcit të prindërve. Ju njohim tani më gjerësisht. Drejtoria rajonale e trashëgimisë kulturore ka nisur rikonstruksionin e plot të kishës së Shën Mëhillit, e cila i përket shekullit 18 në fshatin Mingul të njësisë administrative Lungjëri. Një investim ky Ministrisë së Kulturës dhe Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore. Prej disa ditësh ka filluar puna për rikonstruksionin e kishës së Shën Mëhillit, e cila është monument kulture i kategorisë së parë në fshatin Mingul. Sipas kreut të Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Ardis Duka, specialistët e kësaj drejtorie po ndërhyjnë në restaurimin e qatisë, portës hyrëse, mureve dhe konstruktit të kishës. Ministria e Kulturës nëpërmjet Institutit Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore në mbikëqyrjen e Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Gjirokastër po kryen një investim restaurimi të kishës së Shën Mëhillit të fshatin Mingul Gjësia Administrative Lungjëri Gjirokastër. Dhuria konsiston në faktin që riparimin total të gjithë kishës, qatisë të saj, kupolës, hidroizolimit të gjithë strukturës dhe riparimit të mureve të brëndshme të kishës. Kjo kishë datonë në shekullin e 18 dhe është një objekt kulti shumë e rëndësishëm për vetë fshatin dhe për gjithë zonën e Lungjërisë. Ky objekt kulti është i me afreske murale të brëndshme. Në naos dhe në narteks, ndërhyrja do jetë edhe e brëndshme ku riparimin e suvatimeve në pjesët e pa pikturuar. Gjithashtu do ketë ndërhyrje edhe në portat e jashme të këti objekti. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Gjirokastër është duke hartuar një sër projektesh për restaurimin e të gjitha objekteve, të cilat janë monument kulture të kategorisë së parë e të dytë, ku pritet së shpejti ndërhyrja në to. Një nga destinacionet që preferohet më së shumti në zonën e Tepelenës është Muzeu Etnografik i saj. Sipas përgjegjësës Kleida Gaba, pavionet që tërheqin më shumë vizitor janë ai luftës antifashiste nacional çlirimtare dhe ai Alipash Tepelenës. Ajo shtoi se për të thithur sa më shumë vizitor janë në marrëveshje me agjensitë turistike. Një nga destinacionet që preferohet më së shumti në zonën e Tepelenës është Muzeu Etnografik i saj. Në këtë institucion, sipas përgjegjësës Kleida Gaba, vizitorët kanë kuriozitet për të parë pavionet dhe objektet që janë të ekspozuara në ambientet e këtij muzeu. Gaba shton ndërkaj se pavioni që tërheq më shumë vizitor është ai i luftës antifashiste nacional çlirimtare, ai i rilindjes kombëtare dhe i antikitetit. Gaba në fjalën e saj pohon se janë në marrëveshje me operatorët e agjensi turistike me qëllim dhe synim tërheqjen e sa më shumë vizitorve që ky muze të ketë më shumë aksesueshmëri. Që me fillimin e sezonit veror, ne kemi filluar edhe pritjen e turistëve, si të huaj dhe vendas, duke qenë se në një farë mënyrë edhe puna jo në muze gjatë gjithë vitit është e ndarë në këto dy periudha, periudha e dimrit me nxënësit e shkollave dhe periudha e sezonit veror me turistë. Kemi filluar sigurisht me turistët e parë, të cilët janë në fakt veçmas, me thënë jo të përfshirë në grupe me agjensi turistike, edhe duke qenë se nuk janë të tillë, ne kemi pritshmëri edhe më të mëdha për rritjen e numrit të tyre. Kërkesat tona janë, vazhdojnë akoma ndaj këtyre agjensive dhe jemi në pritje të përgjigjeve për një konfirmim të dërgimit këtu të grupeve të ndryshme turistike.
Shumica e tyre janë të huaj. Në fakt trendi kështu ka qenë gjithmonë. Në fillimet e verës kanë qenë të huaj dhe pastaj periudha e gusht shtatorit kemi më së shumti turistë shqiptare dhe kryesisht kosovar. Pavioni Ali Pashës, edhe periudha e tij, figura e tij është ajo që kërkohet më shumë. Ka turist pjesa etnografisë, pavioni etnografisë gjithashtu është interesant për ta. Një piesë e mire tyre në fakt janë të interesuar edhe për periudhën 45 të viteve 45-90 në Tepelen. Tuneli i vitit 1972 në Gjirokastër i përshtatur në një mini muze me objekte të ndryshme të viteve 80-90 kanë gjallur interes të lartë për vizitorët vendas dhe ata të huaj. I ndarë më shumë se 5 pavione tashmë nuk është vetëm një atraksion turistik, por një vend ku është ngritur edhe një biznes familjar. Mini muzeu i Çelur para pak javësh në një prej tuneleve të ndërtuara në vitin 1972 në qytetin e Gurt po tërheq vëmendjen e shumë vizitorëve vendas dhe të huaj. Ky muze i veshur me beton ka në brendësi shumë objekte të ralla, kryesisht të viteve 80-90, çka ka sjell interes të lartë për njohjen e tyre nga vizitorët. Më ngjalli kuriozitet ky tunel dhe nuk mund të ikja pa e vizituar, u shpreh një turist gjerman. Yeah, it's the first time we just arrived yesterday and we just came to visit the tunnel. Është hera e parë që ndodhem këtu. Kam ardhur dje. U ndala në këtë tunel dhe mu duk shumë interesant fakti duke qenë se si ruhet historia për një periudhë shumë të vështirë për Shqipërinë dhe popullin tuaj. Këtu gjetëm mjaft material për kohën e diktaturës së kaluar. Enver Hoxhën, si dhe ardhjen e gjermanëve gjatë luftës së dytë botërore. Në mjediset e brendshme të këtij tuneli të zësyri një sër objektesh si veshje, libra, enkuzhine, vegla të ndryshme pune e të tjerë që zonja Manusha Qezhuli i ka koleksionuar ndër vite. Të tilla objekte ngjallin kujtime dhe na rikthejnë pas në kohë, shprehen vizitorët. Jam nga Borreli. Erdha sot për të vizituar këtë Gjirokastër, që është një vend i magnetshëm, më ka pëlqyer jashtëzakonisht aq shumë, sidomos edhe ky tuneli që nga diçka i veçantë. Me të vërtet, edhe më ka ngelë në shpirt edhe në zemër. Edhe shpresoj që ta marrë gjithmonë me vete. Çdo gjë që është e vjetër, më ka lënë me të vërtet pa fjalë. Është diçka shumë e mrekullueshme. Unë jam i 79-s, si ditëlindje. Prandaj diçka kam një kujtesë me të vërtet nga këtë që po shoh këtë. Këto janë gjëra kujtime, i kam kaluar. E më pëlqen jashtëmase. I kam jetuar, i kam kaluar. Që shumë ndjej, e ndjej sikur vajta. Vajta 20 vjet piso, 30 vjet më pas. Kupton? Nuk e di një gjë veçantë. Ato që vija nuk kanë ndër, shumë unë i kam bler këto. I kam bler kujtime, i kam edhe në shtëpi, këto i kam në shtëpi. Janë shumë kujtime interesante. Kohët e fundit këto tunele, përveç atraksioneve turistike, disa prej këtyre janë kthyer në biznese familjare. Fëmijët e Libohovës janë duke u argëtuar këto ditë vere, së bashku falë organizimit bashkisë e cila për herë të parë ka çelur një kamp veror. Ky kamp mbahet në shkollën Avni Rustemi dhe do të zgjasë deri në datën 26 korik. Një verë ndryshe për fëmijët e Libohovës. Për dy javë ata po kalojnë ditë së bashku në mënyrë të organizuar fal kampit veror të çelur nga bashkia për herë të parë. Janë rreth 30 fëmijë të grup moshës 5-13 vjeç që frekuentojnë për ditë programin që ofrohet me një kalendar të pasur aktivitetesh, ku i kushtohet rëndësi si lojrave sportive, ashtu edhe kërcimit, recitimit, vizatimit, leximit të tregimeve e përallave. Ne te kampi kënaqemi shumë. Edhe luajmë lojra. Po tjetër përveç lojrave çfarë? Vizatojmë, kërcejmë. Mua më qesh shumë kamp. Është shumë i mrekullueshëm. Dhe këtu zbavitemi me shokët e të klasës sonë dhe të të moshave tona. Këtu argëtohemi më shumë, kemi ca njerëz që i njohim, mësuese. Ja shumë të mirë të gjithë për mendimin tim. Ne këtu lexojmë, mësojmë, themi vjersha. Dhe mua më pëlqen shumë këtë kamp, lozim, zbavitemi me shokët tan, ose edhe ata të moshës, le mos të jenë nga neve, por gjithsesi kënaqemi. Në këtë kamp ne kemi ftuar gjithë fëmijët e bashkisë, do të thonë jo vetëm nga qyteti Libohov, por nga të gjitha zonat përreth.
është që t'i bashkohen dhe të kalojnë argëtueshëm disa orë të ditës, duke qenë se shkolla mbaroi dhe fëmijët ju duhet diçka për të marrë, sepse kanë krijuar themi një varësi nga televizioni dhe nga telefoni. Kemi gjithë ditën pas atyre. Fëmijët i kemi të grup moshave nga 5 dhe në 13 vjeç, kemi vendosur të tagën në fakt për ta pasur çik më të lehtë për t'i menaxhuar, sepse janë fëmijë që mund të kenë të themi të njëjta dëshira dhe të njëjtat lojra për të luajtur. Në këtë organizim, në planin, domethënë në programin e përditshëm, kemi edhe lojra argëtuese, po jemi fokusuar edhe tek ato edukative. Sido që të jetë, përveç argëtimit të lojrave sportive, ne kemi edhe një larmishmëri të lojrave që janë edukuese, qoftë tek përallat, gjegjëzdat, fjalë të urta, fjalë kryqe, lojra shpejtësie me fjalë, domethënë për të stimuluar fëmijët, sido që të jetë, librin ta mbajmë gjithmonë, sepse ai është primar, përveç teknologjisë që është zhvilluar së tepërmi. Fëmijët argëtohen dhe ne shikojmë se dita ditës fëmijët edhe shtohen një vin, edhe ka fëmijë që kemi shumë të rregullt. Vin madje përpara se të vim ne. Na ju pëlqen domethënë që ta zgjasim programin, pavarësisht që ne kemi një orar të kufizuar duke qenë dhe kushtet e verës nuk na lejon që ne ta te i kalojmë, por fëmijët janë të parë dhe ne duhet mendojmë më shumë për ta. Ti do që ata të duan, ne dhe zgjasim. Nuk e se mbajmë shumë regula strikte të themi të kampi, sepse është herë e parë që organizojmë, shpresojmë ta kemi dhe në vitet në vazhdim dhe të kthejmë vëmendjen më shumë tek fëmijët. Fëmijët Libovit u bën edhe pjesë e emisionit për fëmijë që në RTS Gjirokastra drejtohet nga aktoria Liliana Aristani, e cila u tregoi dy përalla me mesazhe edukuese, ndërsa ata interpretuan poezi. Emigrimi, gjendja ekonomike, niveli ulët i shkollimit janë disa nga arsyet pse numri i divorceve po vjen gjithmonë në rritje. 82 është numri i çështjeve të shqyrtuara me objekt të zgjidhje martese në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Gjirokastër në 6 muajt e parë të vitit. Ndërkohë, fëmijët janë ata që vuajnë pasojat e divorcit të prindërve. Divorcet mbeten një nga plagët më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Statistika tregojnë se numri i divorceve në 20 vitet e fundit është dyfishuar. Kjo bën që ekspertët arrijnë në konkluzionin se familja shqiptare është në krizë. Kërkesat më të shumta në gjykatë për zgjidhje divorci vijnë nga gratë, kjo për shumë arsye. Ashtu si në të gjithë vendin, numri i divorceve edhe në Gjirokastër mbetet i lartë. Sipas të dhënave nga gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Gjirokastër, vetëm në 6 muajorin e parë të vitit 2023 janë shqyrtuar 82 çështje me objekt zgjidhje martese, ndërkohë që për vitin 2022 nga kjo gjykatë janë shqyrtuar 129 çështje me të njëjtin objekt. Duket se numri i divorceve po vjen në rritje. Sipas psikologes, arsyet që çojnë një çift në divorc janë të shumta si ekonomia, emigrimi, shkollimi e të tjera. Rastet e divorceve sa vinë edhe po shtohen. Në dyert e gjykatave trokasin për herë qytetar të moshave të ndryshme dhe të shtresave ekonomike të ndryshme, të cilët kërkojnë të zgjidhin martesën e tyre. Mund t'i klasifikojmë në ekonomik, shoqëror dhe social. Ndërsa, arsyet që çojnë zgjidhje në një martesë dhe ato janë të ndryshme. Këtu për shembull mund të përmendim përdorimin e alkoolit të njërit partner, gjendja ekonomike e cila edhe kjo ndikon shumë në mosmarrveshje që krijohen mes çiftit, bullizmi që një partner i bën partnerit tjetër, mund të përmendim bigjozin. Ka dhe shumë raste që na vijnë nga emigracioni, pra dhe emigracioni përbën në një nga shkaqet kryesore të divorcit. Gjatë procesit të zgjidhjes së martesës dhe më pas, ata që vuajnë më së shumti pasojat e të gjitha konflikteve janë fëmijët, duke paraqitur probleme me vetvlerësimin e tyre, gjendjen emocionale të ngarkuar, pse jo dhe duke u bërë agresiv. Divorci ndikon negativisht te fëmijët. Ka prindër shumë të kujdesshëm të cilët i përgatisin fëmijët që dhe nuk i përgatisin për divorcin dhe i njoftojnë, i këshillojnë për marrëdhëniet e prindërve se si do vazhdojnë këto më tej dhe kjo është shumë e rëndësishme. Por ka të tjerë prindër që nuk përpiqen që
nuk përpiqen që të informojnë fëmijët. Madje ata bëhen shkaktar që fëmia të takojë vetëm njërin prind dhe jo prindin tjetër. Po kuptohet që këto janë ndikojnë shumë negativisht në karakterin dhe emocionet e tyre. Divorci shoqëroi gjithashtu edhe me efekte financiare ku sipas psikologëve individët e divorcuar do të kenë nevojë për rritje të ardhurave, ndërkohë që nuk kanë munguar dhe rastet kur fundi i një divorci ka qenë fatal për jetën e tyre. 26 koriku është afati fundit për të pajisur me dokumenta biometrike pasi kompania Aleat, e cila ofron shërbimin e saj prej 16 vitesh, përfundon kontratën. Gjatë këtyre ditëve, të cilat përkojnë edhe me kthimin e emigrantëve në atë dhe pranë kësaj pike në Gjirokastër, është rritur numri i aplikuesve. Data 26 korik është afati i fundit për të pajisur me dokumenta biometrike. Kjo pasi koncesionari Aleat, që ofron shërbimin e tij prej 16 vitesh në vendin ton për prodhimin e pasaportave dhe kartave të identitetit, përfundon kontratën më 31 korik. Burimet pran Aleat bëjnë me dije se në muajt e verës ka më tepër kërkesa nga qytetarët për shkak të ardhjes së emigrantëve në atë dhe. Por duke qenë se tashmë janë edhe ditët e fundit për aplikim, fluksi për dokumenta biometrike vjen çdo ditë duke ushtuar por pa krijuar problem për qytetarët. Prej datës 1 gusht dhe në vazhdim, shërbimi do të vijojë të bëhet me kuponët e rinj dhe pa ndërprerje për të gjithë qytetarët nga shoqëria publike Identitek. Tradita e valleve popullore në vendin ton transmetohet brez pas brezi dhe kjo u dëshmua duke ardhur në festivalin folklorik kombëtar si një pjesë e rëndësishme e krijimtarisë folkloristike shqiptare. Ndërtove çohet vallja dyshe e kavajës që u realizua nga dy fëmijë të vegjël 12 vjeçar të shoqëruar nga profesori i tyre, mjeshtri i njohur i valles së Shqipërisë së Mesme Ibrahim Roçi, i cili e ka performuar në edicionin e parë të festivalit para 55 vitesh. Tradita e valleve popullore në vendin ton transmetohet brez pas brezi dhe kjo u dëshmua duke ardhur në festivalin folklorik kombëtar si një pjesë e rëndësishme krimtarisë folkloristike shqiptare. Ndërta veçohet vallja dyshe e kavajës që u realizua nga dy fëmijë të vegjël 12 vjeçar, i shoqëruar nga profesori tyre, mjeshtri i njohur i valles së Shqipërisë së Mesme, Ibrahim Roçi, i cili është maratonomak i festivaleve pasi ka marrë pjesë në të gjitha edicionet e saj dhe i kujton ato me mall duke shprehur se është privilegj që brezat e reja të kultivojnë këto tradita. Roçi shton se këtë valle ka kërcyer në edicionin e parë të festivalit 55 vite më parë, duke përjetësuar pas 10 edicionit në skenën magjike të Kalas Argjiros. Për bërë këtë eksi, e të një frenerit për njësë që në sotë përsi në Kalas Gjirokastës. Jem ke vitit 68, këtë një fali parë që hapë në Gjirokastër e deri pësotë. Jem 11 festivale të Gjirokastës, bashkë me këta dy djemë të bukur. Vazë dyshe të rënë kavajës. Duke që se dhe ju e keni kërcyer dhe më përpara? 168-ën, e dhe i pësët. Ashtë për mojë këtë e si, kur brezët dhe i e marrin. Kështë për mojë një të tushë një dëmëtër, jem, që vallën që unë e kërbërësi për shumë vitesh, hecën dhe brezët e ri. Valle popullore, muzika popullore të tërit, duhet tjenë më të agjënumën, tjenë më të fuqëm në faktorin shqiptarë. Ndërkaq, dy valltarët e vegjël 12 vjeçar nga Kavaja shprehen të emocionuar të pyetur për mikrofonin e televizionit tonë që performuan këtë valle tradicionale në skenën magjike të festivalit. Që e këtu më ka sjell profesor Ibrahim Roçi. Me se do performosh sot? Me vallën dyshe kavajse. Të pëlqen të kërcesh? Po. Të pëlqen tradita? Po. Si ndihesh kur kërce? Shumë i lumtur. Po të tjerët kërcen këngë moderne dhe ti popullore, ti jam pantur? Ja. Jam 12 vjeç dhe këtu më ka sjell profesor Ibrahim Roçi. Edhe ti do kërcesh me shokun vallën kavajse?
po do performon një valle dy sheka vajse dhe mendoj që do dalë mjaft mirë. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë në Gjirokastra.